Ilirit nuk I deli nati me Fifin, pasi e quajti balerin të dështuar. Fifi dhe Iliri janë përfshirë në një sherr pas festës që u zhvillua në oborrin e shtëpisë së Big Brother. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fifi teksa ndodhi në oborrin e dhomës së dënimit për të konsumuar një cigare së bashku me Sabianin dhe Ilirin. I tha këtij të fundit se është një balerin i dështuar, ndërkohë që ai ia ktheu se është një këngëtare gjysmake. Teksa ky debat i ka ngelur në mendje Ilirit, I cili para se të flinte vendosi ta diskutojë me Sabianin, që është njëkohësisht dhe aleati i tij në lojën për çifte. Ajo është një tralala komplet. Nuk e kuptoj se si ajo mund të pi dhe të bëhet tap dhe të më thosë mua që I një balerin I dështuar, kur unë kam 40 vite karrierë, nuk mundet ajo të më thotë këtë gjë. Ndërkohë Sabiani është munduar të mbush mendjen se ajo mund ta ketë pasur me shaka.